Edhe gjatë këtij viti, Muzeu Kadare në Gjirokastër ka vijuar të jetë një nga pikat më të vizituara kulturore të qytetit. Mbi 3.000 turistë kanë zgjedhur të ndalen në shtëpinë muze të shkrimtarit të madh Ismail Kadare gjatë kësaj periudhe, e cila mirëpret vizitor gjatë gjithë vitit, përfshirë edhe stinën e dimrit. Unë vi nga Kosova, jetoj në Gjermani. Jam lind, jam rrit në Gjermani, për pushime në Kosovë dhe në Shqipëri. Më pëlqen historia, më pëlqen gjanat, më pëlqen qyteti, vendi, gjithat. Vizita në Muzeun Kadare ishte një përvojë shumë e bukur. Mësova më shumë për jetën dhe veprën e Ismail Kadares. Shtëpia është e ruajtur me shumë kujdes dhe të jep mundësinë të njohësh më nga afër kulturën dhe historinë shqiptare. Jam shumë e lumtur që pata mundësinë ta vizitoj. Është hera ime e parë në Gjirokastër dhe jam vërtet impresionuar. Arkitektura prej guri, historia dhe atmosfera e qytetit janë të veçanta. Duke ecur nëpër pazarin e vjetër të duket sikur udhëton pas në kohë. Është një destinacion i mrekullueshëm që do t'ua sugjeroja patjetër edhe të tjerëve. Ciceroni i këtij muzeu, Bruno Pietri, bën me dije se interesi është më i lartë gjatë fundjavave ku vizitorë vendas dhe të huaj njihen nga afër me jetën krijimtarinë dhe veprimtarinë letrare të Kadares. Numri vizitorëve ka qenë goxha i lartë nëse e krahasojmë dhe me një vit më parë, kemi një rritje prej 10-20% të numrit të tyre. Ata janë mjaft kurioztar dhe shohin se ku lind gjeniu i letrave shqipe dhe më tepër duan të prekin nga afër ato ambiente që shkrimtari përshkruan aq bukur në romanin Kronikë në Gur. Sidomos në periudhën prill deri tani ku jemi, fundjavat janë ato që kanë më tepër vizitor vendas, kurse ditët e tjera të javës kryesisht kemi vizitor të huaj, por dihet që fluksi më i madh fillon në muajin korrik, gusht, shtator, të cilët janë 3 muajt që kanë dhe numrin më të lartë të vizitueshmërisë. Krahas punës në shërbim të vizitorëve, stafi që përkujdeset për banesën Kadare punon edhe për mbledhjen e relikeve të ndryshme që lidhen me jetën dhe krijimtarinë letrare të shkrimtarit për ta pasuruar edhe më tepër këtë objekt.